Ambasadori amerikan në Beograd, Kyle Scott, kujtoi të premte në rrjetet sociale se në ditën e sotme të vitit 2001, një varrez masive me trupat e 75 shqiptarëve të Kosovës u zbuluan në Petrovo Selo në Serbinë Lindore. Në mesin e tyre ishin tre qytetarë amerikanë, vëllezërit Bytyçi. Vrasja kryer nga ta që duhet të zbatonin ligjin edhe më tej është e padënuar, shkroi ai. Ylli Agron dhe Mehmet Bytyçi ishin pjesëtar të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës, përkatësisht të batalionit Atlantikuj, përbërë nga shqiptarë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara e të cilët u bashkuan luftës në Kosovë. Në muajin korrekt të vitit 1999 ata janë arrestuar në rrethana të panjohura nga forcat serbe në afërsi të vendkalimit kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Merdar. Një gjykatë në qytetin e Prokuplës në Serbi i kishte dënuar me nga 15 ditë heqje lirie në akuzat për sugjeston kalim të paligjshëm të kufirit të ish Jugosllavisë. 4 ditë para skadimit të dënimit, ata janë marrë nga Burgu dhe janë dërguar në Petrovo Selo, ku janë vrarë nga afërsia. Trupat janë gjetur në varrezën masive me duar të lidhura me tela. Që nga viti 2006 janë zhvilluar dy procese gjyqësore në lidhje me rastin e vëllezërve Bytyçi ndaj dy ish policëve serb, të cilët më pas janë lënë të lirë. Zhvillimi i proceseve u përcjell me shumë reagime të veprimtarëve humanitar, të cilët janë shprehur të pakënaqur me mënyrën e trajtimit të çështjes. Shtetet e Bashkuara vazhdimisht i kanë kërkuar qeverisë serbe të nxjerrë përpara drejtësisë ata që ekzekutuan tre vëllezër Bytyçi. Familja Bytyçi thotë se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dështuar për të thyer lidhjet e tij të afërta me të dyshuarin kryesor Goran Radoslavljevic Guri, si dhe ka dështuar të ndërmarr hapa për të mbrojtur dhe inkurajuar dëshmitarët. Në Kosovë ndërkash njohës të çështjeve të drejtësisë thanë se vendi ka bërë shumë pak për dënimin e kryerësve të krimeve të luftës. Në një debat organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike lidhur me gjykimin e krimeve të luftës në kohën krize, u tha se deri më tani Serbia ka arritur që të çojë përpara agjendat e veta nëpërmjet gjykatës së posaçme për krime lufte në Kosovë. Profesori i së drejtës penale Avni Puka tha se tash është shumë e rëndësishme mundësia e gjykimeve të krimeve të luftës në Kosovë që janë kryer ndaj popullatës civile. Nëse shteti i Kosovës punon, nëse institucionet e Republikës Kosovës ndërtojnë mekanizma që përbën nga profesionistë, pas disa vite do diskutojmë që ndoshta unë miku edhe Uleksi më mirë që se kanë përmbyllë këtë çështje. Se ndoshta do të shkojnë në mënyrë selektive ose shumë pak do të trajtoheshin krimet e luftë. Kjo pjesa parë e mbledhjes dhënave e dokumentimit të krimeve të luftë i takon ekskluzivisht shtetit të Kosovës do ta bëj. Sa është i mundur tribunali? Është i mundur. S'mund të thotë askush që nuk është i mundur. Ose mund bëhet në këtë moment. Institucionet e Kosovës synojnë të krijojnë një komision që do të drejtonte themelimin e një gjykate ndërkombëtare për dënimin e, siç është thënë, gjenocidit serb në Kosovë. Zoti Puka thotë se një gjykatë ndërkombëtare është e mundur të themelohet, por një gjë e tillë kërkon kohë dhe vullnet politik në Kosovë. Kosova këto ditë përshëndet 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s që i dhanë fond luftës gati 2 vjeçare dhe administrimit serb në Kosovë. Edhe më tej ajo përballet me pasojat e lutës dhe nuk di asgjë për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur, pjesa më e madhe të cilëve të përgatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.